Ne sigurisht jemi të mendimit që kërkesa duhet dërguar në gjykatën kushtetuese, ajo që shqyrtohet është nëse kërkesa është konform kushtetutës nga pikpamja e procedurës, pra është numri i nevojshëm i deputetëve që e kanë bërë kërkesën, ka formën e durë kërkesa, ka përmbajtjen e durë kërkesa për të shkuar në gjykatën kushtetuese, pra nuk është një gjykim në themel në këtë rast, gjykimin në themel e bën gjykata kushtetuese. Megjithatë, me ç'duket, majoranca është e mendimit që duhet t'ia fshehi gjykatës kushtetuese shqyrtimin e këtij rasti. Besoj është në vazhdim e një majorance e cila punon me krimin dhe për krimin, që ngryset me krimin dhe gdhiet me krimin dhe në rastin kur jenë suazën e krimit, sigurisht që ashtu si dhe krimi kërkon të fshihesh, kërkon të veprosh në errësirë, kërkon të veprosh në mungesë transparence. Po e them këtë sepse qëndrimi i majorancës ishte pikërisht që çështja të mos i shkojë gjykatës kushtetuese. Pra, grupi, domthonjë që i përket majorancës, do t'i rekomandoj parlamentit që t'ja fshehim këtë çështje gjykatës kushtetuese, pra të mos e dërgojmë këtë çështje për të shqyrtuar në gjykatën kushtetuese. Ju thash, krimi gjithmonë ka frikë nga transparenca, ka frikë nga drita e diellit. Prandaj mundohen të fshihen, të shmangen gjykatës kushtetuese për të mos pasur një gjykim të këtij rasti. Zotë Ristani, a do të mund të ankimonte Partia Demokratike vendimin e kuvendit në këtë rast apo nga pamja procedurale? Sigurisht që Partia Demokratike ka rrugët e saja ligjore për të ndjekur dhe mundësitë që jep kushtetuta dhe ligjet e vendit, por e moralshme është që të mos kemi një ngjarje e cila nuk ka ndodhur kurrë në historinë 25 vjeçare të demokracisë, ku parlamenti ia fsheh krimet gjykatës dhe nuk ja tregon për të gjykuar dhe shqyrtuar.